Deklarat e Jozit për Danjën trondit Rozanën, ja çfarë i tha ai, ndërkaq që edhe Xhibani ka 2 fjalë për Danjën. Rozana ka pyetur Jozin se çfarë do me thënie ka një vajzë për aventura, teksa banori i ka kthyer përgjigje teksa po flisnin më shumë për Danjën. Ka njerëz që shëtisin në vende të ndryshme, a mund me thonë këtë gjë? Danja është turiste, do me thonë. Kjo do bëhet me madhe tani, a mund të mbrohem unë me këtë gjë? Po, patjetër, po ti u mbrojte me këtë? Ishte biseda me të qeshur e Jozit me Rozanën, teksa kjo gjë ka marrë një konotacion tepër të keq jashtë, teksa Jozi së fundmi ka qenë në debatet e ashpra me Danjën, duke i quajtur edhe vajzë aventuriere, gjë që ka qenë me kontekst komplet negativ, por duket se ajo çka ka çuditur më shumë rreth Danjës ka qenë komenti i Xhibanit për këtë situatë. Xhibani, i cili ishte i ftuar sot në një lidhje Skype në një emision, teksa po fliste për Big Brother VIP dhe gjendjen shëndetësore të babait të tij, u pyet edhe për këtë situatë, teksa i përket Danjës, teksa i u shpreh e para punës nuk mundem nga njëra anë në prime të kritikohem e të gjykohem se nuk duhet t'i flas fare Danjës apo të merrem me të, dhe nga ana tjetër duhet t'i përgjigjem pyetjeve për intervista. Tani ose do e lëm Danjën rehat ose jo, unë kam vendosur ta lë Danjën rehat, kështu që nuk duhet t'i përgjigjem kësaj pyetje në mënyrë specifike, u shpreh ai duke çuditur jo pak edhe fansat, teksa Xhibani duket se ka marrë një vendim. Ai u shpreh se edhe babai i tij Samur, i cili tashmë është shëruar, i ka bërë një të mirë pasi e ka larguar nga një vajzë që po e shqetësonte dhe tani më nuk do ketë shqetësime dhe as komente nga ai për ta.